Korea e Veriut është ndër vendet e pakta në botë, ku do të gjeni një ndërtesë gjigande në formë piramide. Por ajo që duket si një anije kozmike, është në fakt një hotel luksoz. Por mos nxitoni të prenotoni dhomën tuaj, pasi ky hotel nuk ka pritur asnjë vizitor gjatë gjithë historisë së tij 34 vjeçare. Hoteli 105 katësh Ryugyong ishte planifikuar të ishte më i larti në botë dhe arritja më e madhe e Koresë së Veriut. Është më shumë se 2,5 herë sa piramida e madhe e Gizës, me pothuajse 360.000 metra katror hapësirë të brendshme. Mund të vendosni të gjithë shtetin e Vatikanit brenda kësaj ndërtese të vetme. Sot, hoteli më i lartë në botë sipas librave të rekordeve Guinness është hoteli 75 katësh Gevora në Dubai. Hoteli Ryugyong nuk ka arritur ta fitojë titullin e hotelit më të lartë, por megjithatë ai ka fituar një titull tjetër. Pas 34 viteve ndërtim, qëndron si ndërtesa më e lartë e pabanuar në planet. I quajtur edhe si hoteli i fundit të botës, ai qëndron në kryeqytetin koreano verior, Pyongyang, dhe ka një histori të gjatë dhe misterioze. Kur u mbarua hoteli mund të akomodonte deri në 3.000 mysafir. 8 nga katet e tij supozohet rrotullohen, dhe gjithashtu ka restorante që rrotullohen me një pamje të mrekullueshme nga qyteti. Në krye të piramidës qëndron një kon masiv, sa 2 herë madhësia e Sfinksit të Madh në Egjipt. Një hoteli mrekullueshëm dhe rekord vënës në zemër të kryeqytetit. Jo vetëm që do të sillte turistë në vend, por gjithashtu edhe investitorë të huaj. Pra çfarë ndodhi? Ndërtimi filloi në vitin 1987. Mund të mos duket si një kohë shumë e largët, por kjo ishte përpara se smartphone-ut të ishin shpikur. Hoteli ishte vendosur të përfundohej në 1989, një periudhë shumë e shkurtër për një projekt të përmasave të tilla. Fatkeqësisht, për shkak të disa problemeve inxhinierike nuk arriti të përfundohej në afatin që ishte parashikuar. Ky ishte vetëm fillimi i një serie eventesh të pafat. Koha e dytë për hapjen e hotelit u vendos në 1992-shin, dhe sërish problemet me ndërtimin dhe mungesën e materialeve ndërprejnë gjithçka. Hoteli kishte nevojë urgjente për financim, pasi ndërtimi i një strukture të tillë gjigande kërkon gjithashtu sasi të mëdha parash. Shumica e ndërtimit ishte përfunduar në këtë pikë, por i gjithë procesi u ndërpre me aq nxitim saqë ata lanë edhe një vinç aksidentalisht në maj, i cili qëndroi atje për pothuajse 2 dekada. Për 16 vite, kufoma e pajete e këtij hoteli me ëndra të mëdha, u la e braktisur në qendrën e qytetit. Në 2008 ndërtimi filloi edhe një herë pasi një kompani telefonike ndërkombëtare ra dakord për ta financuar projektin. Në shkëmbim, hoteli gjithashtu do të shërbente edhe si antenë telefonike. Afati i ri i përfundimit ishte parashikuar në vitin 2012. Çdo gjë po shkonte siç duhej. Hoteli Ryugyong ishte imbuluar me panele të reja xhami dhe vinçi i vjetër i ndryshkur më në fund ishte hequr që aty. Por teksa ana e jashtme po dukej gjithnjë më mirë, ndërsa punimet avanconin. Disa fotot ambienteve të interiorit treguan se në brendësi nuk ishte punuar pothuajse fare. Asgjë përveç shkallëve prej betoni, balkoneve dhe kolonave. Dukej më shumë si një varr i lashtë se sa një hotel luksoz. Një tjetër afat hapje kaloi dhe procesi i ndërtimit hotelit ishte ndërprerë edhe një herë në mënyrë misterioze. Kësaj herë ndërtesa duket e hijshme dhe me antena telefonike në maj. Puna filloi sërish dhe data e tjetër e hapjes u vendos për në 2013-ën. Më pas kjo u ndryshua se do të ishte vetëm një hapje e pjesshme. E më pas u anullua e gjitha. Hoteli Ryugyong u braktis edhe një herë tjetër. Deri në këtë ditë ai nuk ka pritur as edhe një mysafir. Vetëm disa njerëz kanë qenë në ambientet e tij të brendshme vetëm për të parë disa mure dhe dysheme. Pjesa tjetër e ndërtesës është e kufizuar. Por më pas nga hiçi, hoteli erdhi sërish në jetë në 2017-ën. Nuk u hap për publikun, por ndërtimi i tij rifilloi edhe një herë dhe në 2018-ën hoteli gjigant gjeti një qëllim të ri. Mira drita LED u instaluan në fasadën e tij duke e kthyer atë në një ekran gjigant. Shpeshherë aty do të shfaqej një program i shkurtër 4 minutash rreth Koresë së Veriut dhe situatës aktuale në vend. Kjo zakonisht ndodh gjatë eventeve të mëdha në qytet. Me siguri që e keni harruar se sa herë u ndërprerën punimet për ndërtimin e këtij hoteli, por le të shohim arsyet sepse kjo ndodhi kaq shumë. Një nga arsyet kryesore sepse kjo ndërtesë ishte kaq e vështirë për të përfunduar ishte struktura dhe materialet që do të përdoreshin. Shumica e qell gërvishtësve janë të ndërtuar nga çeliku në vend të betonit. Një strukturë çeliku është relativisht e lehtë dhe prapë është mjaftueshëm e fortë për të mbajtur peshën e një ndërtese të tërë. Edhe nëse materiali ishte një zgjedhje e tyre ose një zgjedhje e detyrueshme në rast mungese çeliku, ndërtesa u ndërtua me beton të përforcuar. Materiali i zgjedhur gjithashtu diktoi dizajnin dhe formën e ndërtesës. Një piramidë me tre krah ishte mënyra e vetme me të cilin mund të arrinin lartësinë rekord që synonin. Secili prej krahëve është 100 metra i lartë, që është sa gjatësia e një fushë futbolli. Ky dizajn e bën ndërtesën të duket madhështore, por megjithatë nuk ka shumë hapësirë të brendshme për madhsinë që ka. Forma mund të jetë diktuar vetëm nga materiali i përdorur, ose mund të ketë qenë edhe një zgjedhje e tyre, në një tentativë për të ndërtuar ndërtesën jo në formën e një piramide, por të një mali. Në fund të fundit, malet luajnë një rol të madh mitologjik dhe kulturor në këtë vend. Malet janë pjesë e emblemës kombëtare, madje përmenden edhe në himnin e tyre. Në fakt, ka një mal në veçanti që dallohet nga të tjerët. Bëhet fjalë për malin Paektu, në veri të vendit. Koreanët besojnë se aty është vendi ku lindi kombi i tyre, kështu që ka një domethënie të madhe për ta. Vulkani 2700 metër i lartë ka një liçen të formuar në krater, ku shumë banor lokal besojnë se fshihet një përbindër si ai i Loch Ness. Struktura prej betoni e ndërtesës ishte edhe baza e shumë teorive për sa i përket sigurisë. Pasi një ndërtesë apartamentesh u shemb në kryeqytet, shumë njerëz filluan të mendojnë se hoteli do të kishte të njëjtin fat. Betoni nuk ishte që në fillim zgjedhja më e mirë për të ndërtuar një qiell gërvishtës, dhe ndërprerja e herpasershme e punimeve vetëm i shtoi më shumë dyshimet. Por ekspertët që kishin qenë në brëndësit hotelit e siguruan publikun se struktura duket të jetë e sigurt dhe nuk duhet të ketë asnjë problem. Ndryshe nga ndërtimet me çelik, kur përdoret beton, gjithçka duke filluar nga sistemet e ventilimit, elektricitetit, tubacionet e ujit, të gjitha duhet planifikohen përpara. Por që nga vitet 80 teknologjia ka avancuar shumë duke i bërë këto planifikime të vjetruara. Pavarësisht problemeve, hoteli u bë një pjesë e rëndësishme e identitetit kombëtar. Parku folklorik i kryeqytetit është i famshëm në gjithë vendin për mini versionet e tij të të gjitha simboleve kombëtare të vendit. Dhe në mesin e pallateve të vjetra dhe modeleve të maleve, ju mund të gjeni edhe një mini kopje të hotelit Ryugyong. Shumë grupeve lokale performuesish u pëlqen të organizojnë shfaqjet e tyre pranë hotelit, duke e përdorur atë si një prapasken të bukur. Dhe për tani kjo është e gjitha. Hoteli qëndron i boshatisur duke organizuar vetëm shfaqje dritash në fasadën e tij, por duket se mund të shohim një vazhdim të punimeve së shpejti. Kohëve të fundit një shenjë e re u shtua mbi hyrjen e ndërtesës, e cila shkruan hoteli Ryugyong në gjuhën koreane dhe angleze. Guidat lokale turistike kanë filluar tashmë të flasin për hapjen e hotelit. Ndoshta në vitet që vijnë do të shohim 3 dekada punime që kthehen në një event të madh hapje. Imagjinoni ato ambiente betonit boshatisura, teksa dekorohen dhe vinë në jetë nga klientët dhe stafi i hotelit. Përndryshe do të bëhet një tjetër ndërtesë që i shtohet listës së projekteve të papërfunduara, si autostradat dhe parqet në Korenë e Veriut.